Sot në shkollën e mesme komunale në Negotin u mbajt një manifestim dedikuar ditës ndërkombëtare të paqes. Nxënësit të ndihmuar nga mësimdhënësit kishin përgatitur një program artistik ku interpretuan recitale në tre gjuhë, shqip, maqedonisht dhe anglisht, ndërsa u transmetua edhe një dokumentar dedikuar Nën Terezës si simboli paqes në botë. Aktivitetet vijuan me shpërndarje të fletushkave, kapelave dhe materialeve të tjera mësimore, me mesazhe paqeje, si dhe mbjelljen e luleve në oborrin e shkollës. Pjesa artistike e programit vijoi me ekspozimin e pikturave me temë paqja, të përgatitura nga vetëndzënësit e shkollës. Për aktivitetin e shënimit të ditës ndërkombëtare të paqes, ishin kujdesur profesoreshat e gjuhës shqipe, maqedone dhe angleze, Mirdije Etemi, Milena Konstadinova dhe Leila Fetaj, ndërsa i njëjti ishte mbështetur nga USAID në kuadër të projekteve për marrëdhënie të mira ndëretnike në përshkolla. Aktiviteti përmbyllës i këtij organizimi ishte lëshimi disa pëllumbave në qiell si simbolike fuqishme e vlerës së paqes në botë. Ndryshe, dita ndërkombëtare e paqes është themeluar nga Kombet e Bashkuara. Ajo shënohet nga qindra miliona njerëz dhe mira organizata më 21 shtator të çdo viti. Ishte viti 1954, kur kjo kampanë farkuar nga monedhat mbledhura nga fëmijët e 60 shteteve i udhuruan Kombeve të Bashkuara nga shoqata e OKB-së së Japonisë. Që atëherë, për gjysmë shekulli, kampana ka dërguar porositë fuqishme në mbar botën lidhur me aspiratat e njerëzimit për paqe.